Vëllezër dhe motra, jemi në ditë të begata, si që dhe kemi folur javën që shkoj në 10 ditët e Dhulhijxhes, ditë me shumë vlerë tek Allahu i lartësuar, ku punët marrin një vlerë të madhe, ku punët shpërblehen gjithashtu me shpërblime shumë të mëdhaja nga bamirësi i madh, nga Rahman Rahim, Allahu i lartësuar. Por tham që një prej ditëve më kulminante të këtyre 10 ditëve është edhe sot në fakt, sepse sot nis dhe starton haxhi, që është obligim për besimtarin musliman, dhe sot haxhileret në Mekë kanë filluar ritualin e haxhit, pra të bëjnë një prej obligimeve të cilat Allah i lartësuar na ka obliguar. Por gjithashtu, nesër është dita e veçantë që Allah i lartësuar dhe i dërguar i tij alayhi salatu wassalam na kanë përgëzuar për falje dhe mëshirë të madhe, që është dita e Arafatit. Si thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në ditën e Arafatit nuk ka ditë tjetër përveç kësaj dite që Allah i lartësuar të nxjerr më shumë njerëz, më shumë robër nga zjarri i xhehenemit. Dhe pa diskutim të dashur besimtar, kjo ditë është një fest për neve. Pse është fest? Sepse duhet kemi të qartë si musliman se çdo ditë e cila për ne shënon afrimitet me Allahun e lartësuar, çdo ditë që për ne muslimanët shënon një nxitje për të bërë një punë të mirë që ne të meritojmë Allahun e lartësuar, është fest. Dhe çdo ditë tjetër që ne shkojmë drejt gjunave, për ne duhet të jetë ditë i dhërimi, sepse kështu duhet që besimtari musliman ta ketë të rregulluar jetën e tij, që çdo ditë dhe çdo veprim të jetës së tij ta orientoj me kënaqësinë apo me idhërimin e Allahut të lartësuar. Dhe pa diskutim e kemi përmendur që Omer radiallahu anhu e tha shumë qartë për të na gëzuar edhe njëherë neve që dita e Arafatit është një ditë e madhe dhe është një festë për besimtarët musliman, ku ai dialogoi me një prej besimtarëve hebrej, i cili i tha Omerit radiallahu anhu, sikur ta kishim ne një ajet që e keni ju në Kur'anin fisnik, ne do të bënim fest të madhe në fen ton. E cili është ky ajet? E pyeti Omer radiallahu anhu, dhe çifuti besimtari hebrej u drejtua dhe i tha, ajeti ku Allahu thot el jeume akmeltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum ul islam dina. Sot për ju e përsosa, sot përsosa për ju fen time. Dhe po ashtu mbi ju kam dhënë kënaqësinë dhe dhuntin time, dhe kam zgjedhur për ju dhe jam i kënaqur për ju që të keni islamin fe. Dhe Omer radiallahu anhu u përgjigj dhe tha, ne e dim shumë mirë se ku ka zbritur ky ajet, kur ka zbritur ky ajet dhe mesazhet e mëdhaja që ky ajet ka për ne si musliman. Ky ajet ka zbritur në ditën e Arafatit, në hutben e lamtumirës që profeti sallallahu alejhi wasallam e ka mbajtur, ku ka qenë dhe hutbja e lamtumirës, pra dhe ky ajet shënon edhe ajetin e fundit që ka zbritur në Kur'anin fisnik, dhe kjo patjetër është pra e konsideruar si një fest dhe mësim i madh që besimtari nxjerr për kësaj dite. Dhe të kujtojmë dhe hadithin e profetit alejhi salatu wasallam, i cili na përgëzoi dhe e nxiti besimtarin musliman, ku tha, shpresoj tek Allah i lartësuar që të më falen gjunahet e vitit të kaluar dhe vitit që do të vi, me anë të agjërimit të ditës së Arafatit, që është nesër të dashur besimtar, që nuk duhet askush prej nesh ta neglizhoj këtë ditë të madhe. 2 vite falje gjunahesh është një mirësi dhe një begati e madhe e Allahut lartësuar, dhe po të përsëritet kjo çdo vit të jetës tonë, do të thotë që me mëshirën e madhe të Zotit lartësuar do të dalim para tij të zeruar nga gjunahet tona që i kemi bërë, dhe lutë Allahun e lartësuar neve të na falë gjunahet tona. Por të dashur besimtar, do të ndalem më specifikisht tek një mesazh shumë i madh që ka dita e Arafatit për besimtarin musliman. Duhet të kujtojmë që dita e Arafatit do të pasohet nga Kurban Bajrami, që është një fest që Allah i lartësuar e ka zgjedhur për besimtarët musliman që ta festojnë një herë në vit. Po çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që Allah i lartësuar për kërkon për besimtarëve musliman që të rikujtojnë dhe të meditojnë së paku një herë në vit mbi ngjarjen e madhe që ka ndodhur pikërisht në ditën dhe festën e Kurban Bajramit.
që besimtarit të meditoj mbi të gjitha ato këshilla që Allah i lartësuar dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam na kanë dhënë. Dhe një prej këshillave më madhore, pa diskutim pikë së pari ne do të na vinë mendje Ibrahimi alayhi salam, sakrifica e të tjerë me radh. Por një këshill madhore që na ka dhënë profeti Muhammed sallallahu alayhi wasalam, që duhet të jetë mesazhi më i madh i ditës së Arafatit dhe i festës së Kurban Bajramit, dhe duhet të jetë një mesazh i tillë që besimtari duhet ta rrënjosë fort në zemrën e tij dhe të kuptojë madhështinë e fesë Allahut të lartësuar dhe të kuptojë madhështinë e kësaj feje dhe mirësinë e madhe që i jep kjo fe zemrës dhe shpirtit të njeriu, që e çliron nga çdo prang skllavërie, që e çliron nga çdo robëri, që e bën të jetë një shpirt i lirë vetëm për kënaqësinë të Allahut të lartësuar. Dhe kjo do ta shikojmë te këshilla që profeti sallallahu alejhi wasallam na ka thënë. Thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, khairu dua, dua yawmi al-Arafa. Duaja më e mirë tek Allahu i lartësuar është duaja që do të bëhet ditën e Arafatit, që është nesër. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në ditën e Arafatit, midis kohës së ikindis dhe akshamit, e kalonte me dua, po dua që kur nuk ishte bërë ndoshta më përpara dua në atë lloj forme. Ai që ka transmetime që i ngrinë të duart lartë do t'ju dukte pjesa e brendshme e krave të tij të bekuar. Dhe profeti sallallahu alejhi selam ishte pra në zonën e Arafatit, rrinte në hijen e një peme, vetmohej nga të gjithë njerëzit dhe lutet tek Allahu i lartësuar. Dhe kanë thënë dietarët se nëse ke një hall, një problem, një shqetësim, një nevojë që kërkon ta plotësoj Allahu i lartësuar, atëherë luten në këtë kohë, nesër në ditën e Arafatit, midis ikindis dhe akshamit, me besim e sinqeritet se Allah do të plotësoj atë dua dhe ajo do të plotësohet pa diskutim, sepse Allah i lartësuar ka premtuar pra që kjo dit është dit e veçantë tek ai. Është dit ku Allah i lartësuar krenohet me robrit e ti para me lajkeve që i ka në të afërt. Dhe krenohet Allah i lartësuar dhe i drejtohet me lajkeve, a i shikoni robrit e mi që kanë ardhur në Arafat, kanë ardhur nga vise të ndryshme, popuj të ndryshme, raca të ndryshme, të pluhurosur, të lodhur, të raskapitur, të djeshtitur, për çfarë? Për kënaqësinë time. Për çfarë? Për të më ruajtur, për të kërkuar mbrojtje nga ana ime prej zjarrit të xhenemit. Dëshmoni o melajkët që i kanë falur të gjithë ata. Melajkët i thanë: "O Allah, edhe pse ai di çdo gjë, midis tyre është një njerëz që nuk ka qëllim si ta, po ka interesa të tjera, ai kanë falur dhe atë thot Allahu i lartësuar." Tani ne nuk jemi në Arafat, nuk na bëri Zoti risk haxhin, Zoti na mundsoft na bëri risk sa më shpejt. Por ky veprim i joni që ne do të inshallah taala ta agjërojmë ditën e nesërme, ky veprim i joni që të kalojmë kohën e ikindis deri në akşam me dua, të vetmuar, larg çdo kontakti me njerëzit, qoftë edhe me familjarët ton, çfarë do të thotë? Kjo është një dua e kthyer në veprim, apo një veprim i kthyer në fjalë që do të thotë: "O Allah, edhe unë dua faljen tënde siç do t'i falësh haxhilerët në Arafat, edhe unë dua kënaqësinë tënde si ti je i kënaqur me ta, edhe unë dua që të më bësh prej banorëve të xhenetit, më ruash nga zjarri i xhehenimit." Sepse bëjmë atë çfarë bashkohen zemrat e besimtarëve në këtë ditë të madhe dhe në këtë festë të madhe që është Kurban Bajrami. Dhe tha profeti sallallahu alejhi wasallam, duaja më mirë është duaja ditës së Arafatit. Khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di wan nabiyuna min qabli. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhe duaja më e mirë thot profeti sallallahu alejhi wasallam, që kam bër unë dhe të gjithë profetët para meje, është duaja të thuash: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Është duaja më e mirë, sikur vetëm këtë dua të bëj besimtari atë ditë, ditën e Arafatit, do të ishte një vlerë e madhe tek Allahu i lartësuar. Por çfarë do thotë kjo dua? Kjo dua është pikërisht duaja e çprangosjes së besimtarit nga çdo prang e jetës së kësaj bote, nga çdo kutadiun zullumahi, nga çdo tirani, nga çdo pushtet, sepse kjo dua vendos në zemrën e besimtarit dhe qartëson besimtarin në zemrën dhe në mendjen e tij se pushteti absolut është vetëm i Allahut të lartësuar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut dhe nuk ka të ngjashëm me të, nuk ka të barabartë me të. Shikojmë që kjo ditë na e qartëson të dashur besimtar se adhurimin e meriton vetëm Allahu i lartësuar. Ai është krijues, ai është furnizues.
Ai na ka krijuar dhe tek ai do të kthehemi. Dhe arsye pse jemi krijuar është wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Liya'budun, nuk e kam krijuar xhindët dhe njerëzit vetëm se të më adhurojnë mua. Dhe shikojmë që kjo ditë na orienton drejt adhurimit Allahut të lartësuar. Orientohet besimtari mos neglizhoj kë urdhëresat e Zotit të lartësuar, tek farzat që i ka obliguar. Adhurimi takon vetëm atij dhe besimtari nuk duhet të neglizhojë. Dhe lesheri kele, nuk ka të ngjashëm me të. Çdo gjë rënohet, çdo besim i kot rënohet, çdo besytni e kot rënohet. I meriton Allahu i lartësuar të gjitha shqetësimet, të gjitha frikrat, të gjitha ankthet tona apo e keqja që mund na vi prej ndonjë njeriu, i meriton vetëm Zoti i lartësuar. Prej atij vjen e mira dhe prej atij vjen e keqja nga asnjë krijesë në faqe të tokës. Lahul mulk, ati i takon pushteti. Vetëm Allahu të lartësuar i takon pushteti të dashur besimtar. Ai është krijues. Dhe ai në këtë botë kënaqet kur ne do të veprojmë siç ai ka kërkuar. Sepse aty është pushteti. Ne jetojmë në mbretërinë e tij dhe besimtari është i obliguar që të jetojë në mbretërinë ashtu siç mbreti ka urdhëruar. Dhe nuk mundet të dali me sukses besimtari nëse do të jetojë ndryshe nga ajo çfarë mbreti ka urdhëruar. Walaul hamdu, dhe atij takon falënderimi. Besimtari musliman minimumi 17 herë në ditë kur fal farzet thot elhamdulillahi rabbil alamin, e nis namazin e tij me falënderim. Falënderimi takon Allahut, laul hamd. Vetëm ai meriton të falënderohet, të dashur besimtar. Për çdo gjë që posedojmë vetëm atij i takojnë falënderimet. Për çdo mirësi që posedojmë vetëm atij i takon falënderimi. Dhe kjo duhet të jetë e qartësuar tek zemra e besimtarit. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahu i lartësuar është i plot fuqishëm për gjithçka. Prandaj duhet të rënjohet në zemrën e besimtarit që çdo hall, çdo breng, çdo nevojë plotësohet vetëm se prej Allahut të lartësuar. Dhe shikojmë të dashur besimtar që muslimani nuk bëhet rob i robit, por muslimani bëhet rob vetëm i krijuesit të tij Allahut të lartësuar. Muslimani e jeton jetën me dinjitet dhe krenari, sepse për ulet vetëm ndaj të madhëruarit Allahut xhelleshanu. Kurse si nga një krijesë tjetër. Çdo gjë tjetër është e vdekshme. Dhe çdo gjë që është e vdekshme trajtohet me respekt, ashtu me respekt reciprok. Si të respektojmë, do t'i respektosh të tjerët. Sepse vetëm Allahu i lartësuar ka fuqinë absolute që të na i zgjidhë hallet dhe brengat e problemet tona. Çdo gjë tjetër është sebeb që Zoti e ka krijuar për të ta zgjidhur ato hall dhe ato problem. Në një ngjarje madhështore në kohën e profetit sallallahu alejhi wasallam, për të kuptuar pastërtinë e besimit ton, për të kuptuar që besimi jon lidhet vetëm me Allahun e lartësuar, nuk lidhet me shejtërinë e njerëzve, nuk lidhet me fuqinë e njerëzve. Dhe gjithë sakrifica që bën besimtari në adhurimin e tij, e sakrifikon veten e tij, lodhjen e tij, mundin e tij, fizikun e tij, pasurinë e tij, vetëm për Allahun e lartësuar. Dhe ishte një bari, një çoban i deveve, do takonte profetin sallallahu alaihi wasallam për herë të parë. Dhe shkon në Medinë. Por para se të takonte profetin alaihi salam, nuhati rrobën e tij dhe vinte era çoban. Vinte era kafsh, sepse puna e tij ishte të merrej me kafshët. Kjo nuk e them se është diçka për t'u përbuzur, përkundrazi është diçka shumë e lartësuar, sepse profeti alayhis salam ka qenë çoban, ka qenë bari. Luma ai që fiton me djersën e tij dhe nuk ia shtrin dorën krijesave, është shumë i lartësuar, tek Allahu i lartësuar. Por ky njeri për respekt ndaj profetit sallallahu alayhis salam tha para se të takoj profetin, të shkoj në treg të Medinës dhe të parfumosem pak, të udh pak aromë të mirë, që kur të takoj profetin alayhis salam mos të vi era siç erdha nga puna, por të vi era këndshme, do të takoj të dërguarin Allahu sallallahu alayhis salam. Duke e bler parfumin dhe duke e shtypur tek rroba e tij, duke u lyer me parfum me tregtarin që kishte përballë, i cili e pyet që pse po lyesh,
se në fund të ditës do të kthesh përsëri tek puna jote. Thotë do të takoj të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk dua që ta takoj me robën time që vjen era e çobanit. Tregtari busqesh dhe i thot, ktheu mbrapa. Dhe Allahu kishte vendos kader, caktim, që profeti sallallahu alaihi wasallam të ishte mbas kurrizit të tij. Ai nuk e njehte profetin alaihi salatu wasallam. Dhe njeriu u kthye më një herë nga mbrapa dhe pa të dërguarin e Zotit sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet që filloi të dridhej nga respekti, nga prezenca e lartë e profetit sallallahu alaihi wasallam. Por profeti u kthye dhe u drejtua, qetësohu. Qetësohu o burr. Qetësohu, mblidhe veten. Sepse un, kjo është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam. Sepse un jam biri i një gruaje që kur kemi qenë në Mekë kemi ngrën bukë të thatë. Nuk i meritoj un dridhjet, nuk e meritoj un frikën. Ky është mesazhi i kësaj ngjarje. Po e meriton vetëm Allahu i lartësuar. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam pikërisht këtë gjë me këtë këshill kaq të madhore në ditën e Arafatit, kur të thot besimtari la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ta ketë qartë gjithë këtë panoramë madhështore. Dhe shikojmë të dashur besimtar që së paku një herë në vit Allahu kërkon prej nesh që të kemi të qarta këto parime madhore. E po i patëm qarta këto parime madhore dhe po e morëm ushqimin e shpirtit siç duhet. Në këto ditë të begata do të thotë që është qartësuar besimi i pastër. Është qartësuar tauhidi i pastër në zemrën tonë, që është Allahu i lartësuar. Është qartësuar në zemrën tonë se krijues, furnizues, ai që të jep jetën dhe të merr jetën është vetëm se Allahu i lartësuar. Dhe kjo është liria më e madhe që mund të jetojë një njeri në jetën e kësaj bote, kur shikojmë se sa e sa njerëz e kanë shitë shpirtin e tyre ndaj krijesave, nga frika e zullumit të tyre, nga frika e pushtetit të tyre, e nga frika e shumë të këqijave që mendojnë se mund të vinë prej tyre. Por duke i pasur qarta pikërisht këto gjëra besimtari musliman, atëherë pa diskutim do të jetojë një besim të lumtur në zemrën e tij, besim ashtu siç ka i e besimtarit musliman. Elu Zotin na bëj prej tyre. Wa kulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum.